shkruan Kimete Berisha. E sembi urrejtje ndaj mërgimtarve. A ka gjë më të mirë se sa të jesh diletant në dashuri dhe diletant në urrejtje? Nuk ka. Ai që pas një motiv personal e shpreh urrejtje ndaj një grupit pafajshëm njerëzisht, dhe atë urrejtje e shpreh hapur, ose është në lulet e lazaratot, ose i sëmur psikik ose psikopat që nuk ndjen asgjë, ose euforik dhe arrogant, ose në lula i dehur në opium, ose në ndije është vrasës. Sepse urrejtja nuk shprehet me fjalë, kur, as diktatori, as vrasësi, as kriminali më i madh në botë nuk shpreh urrejtje. I vret njerëzit me armë, por jo me fjalë, sepse gjithkush, edhe më i keqi, me fjalë mundohet të duket njeri i mirë. Ti mund të urresh, por zguxon të urresh me fjalë. Urrejtja është ndaluar, urrejtja është krim. Mirë kish qenë që urrejtja mos më ekzistoi hiç, por meqense ekziston, ajo zakonisht mbahet fshehur. Ndrydhet si ndjenjë dhe nuk shprehet me fjalë as me shkrim, sepse shkrimi ose fjalimi që përmban urrejtja është i ndaluar edhe me ligj, edhe pa ligj, thjesht është i ndaluar. Veç njeriu i mallkuar dhe i dështuar urren. E kur personi për shembull është i motivuar të urrejtë, as zëme kanë pushur diaspora në vesh, mos zot, atëherë pa urrejtje është përur në mënyrë të kontrolluar ka logjik. Jesh diletant është mallkim, s'ka mallkim më të madh, më mirë është me qenë budallas sa diletant, ta tërheqësh si me magnet për srathi për një sekond urrejtjen e miliona shqiptarve pa fituar asgjë si shpërblim, është vetvrasje personale, është fliohesh pa lavdë dhe pa qëllim. Se mërgimtarët kollaje kanë zot dashurinë. Gjë si u gjen juve nga urrejtja e një krimineli, urrejtja e vret zakonisht autorin e urrejtjes. Mërgimtarët shqiptar janë shkrimtarët e dashurisë gjigande, dashurisë hyjnore, dashurisë më të madhe në botë. Për mërgimtarët nuk ka sa më larg syve më larg zemre. Ata nuk e masin dashurin me sy, japin e nuk marrin. Veç ata që japin e din çka është dashuria, ata janë mjeshtrit e dashurisë. Janë maestrot e dashurisë që dirigjohen veç nga dashuria. Kjo dashuri e tyre është dashuri e shenjtë, dashuri e pakushtëzuar. Ta duash Kosovën dhe ta rrezikosh jetën për të, t'i japësh gjallë Kosovës, tani pse të vjedh, të shfrytëzon. Ta duash Kosovën edhe pse as është as bukur, as e pasur, as e pastër, as mirënjohëse, këtë e bëjnë veç mërgimtarët. Nuk heqin dorë nga një atë dhe i lodhur, një atë dhe i sëmur, një atë dhe dembel, një atë dhe i vjedhur dhe i plaçkitur deri në themel. Për dashuri edhe kur ajo pushtohet nga urrejtja, ajo vlen të shkrihesh, të sakrifikosh dhe nëse ka nevojë të mos ekzistosh. Ju ma kujtoni amanetin e Klahil Gjibranit, prandaj se dini sa shumë ju dua, sa shumë ju adhuroj. Më dukeni edhe si pelegrinët në tokën e shenjtë, që gjithmonë e shprehin dashurinë në kor, në mënyrë të organizuar, asgjë tjetër mbi fytyrë të tokës, veç dashuria na shpëton. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.